Shikues të respektuar, arritëm edhe tek intervista, tashmë kam kënaqësinë që të kem në studio dy antar të asambles natyrisht që pritet të jenë në zgjedhjet e 22 tetorit. Njëri vjen nga Lëvizja Vetëvendosje, tjetri nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Është fjala për Nexhat Ramadanin nga Lidhja Demokratike. Përshëndetje dhe mirëserdhët në kontakt. Dhe Leonard Shala nga Lëvizja Vetëvendosje. Përshëndetje dhe mirëserdhët. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Do t'japim edhe informacionin që të dy kandidatët për asamblesë janë bartës së listave të partive përkatëse, pra të Lëvizjes Vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës. Po fillojmë me zotin Shala me njëherë. Cilat janë problemet e suarekës, zoti Shala? Fillimisht faleminderit për mundësinë. Përshëndetje për të gjithë teleshikuesit e Tribuna Channel dhe qytetarët e komunës së Therondës. Problemet e komunës së Therondës janë të shumëllojshme, edhe kanë fillu bukur moti. Kemi folë në vitin 2009, subjektet politike të cilat kanë garu atar kanë folë për ujin, që problemi do të zgjidhet mrena një mandati 4 vjeçar. Sot në Therondë nuk kemi ujë të pishëm. Për gjatë tonë verës, qyteti ka pas reduktime bukur të gjata dhe kemi 12 fshatra të cilat edhe sot asaj dite nuk kanë në rrjet të ujësjellësit. Po flasim për një nepotizëm të skajshëm, duke fillu prej kryetarit të komunës, nën kryetarit, drejtorëve të drejtorive komunale, të cilët nuk kanë lënë asnjë antar të familjes vet pa punësu. Kryetari i komunës me marrjen e mandatit e ka shtin punë në stacionin e autobusa vëllaun e vet, përkundër që në konkurs kanë qenë edhe 2 të rinj të cilët kanë qenë me fakultet, ka hyrë punë vllau i kryetarit i cili ka qenë me shkollë të mesme. Ka hyrë punë vajza e kryetarit në RTK si pazar që ka bën me një drejtues të bordit aty, i cili mikun e vet e ka bërë drejtor shkolle në shkollën e Samadragjës. Po flasim për punësime të familjarëve të nën kryetarit, drejtorëve të drejtorive dhe të gjithë administratës në komunë të Therondës, për të cilat unë nuk po du me ulshu me emna, por nëse ka nevojë edhe i thojmë një nga një, por po flasim për një politizim të skajshëm. Dhe jo vetëm tek punësimet, por edhe të emërimet sa i përket të drejtorëve të shkollave, ku drejtorët e shkollat në njëjtën kohë janë edhe kryetarët në ndegëve të subjektit të LDK-s, ku nuk i është dhënë mundësia asnjë kandidati tjetër që vjen nga subjekte tjera ose që mundet me qenë asnjënës nga përkatësia politike. Problemet i kemi duke fillu prej mungesës së trotuarave në qytetin e Therondës, ku nëse nisesh prej urës të vogël që i themi ne edhe me shku deri në kuvendin komunal, duhet me kalu rrugën 4-5 herë, sepse liria lëvizjes është problem kryesor në për qytetin e Therondës. Po flasim për një gjendje, kemi mungesë të parkingjeve, e veturave do thotë. Parkinget vende pa vend të veturave, të cilët me një anë nuk kanë edhe faj, sepse nuk ka kriju mundësi komuna me pas qasit tek parkingjet, edhe liria lëvizjes sidomos për personat me aftësi të kufizuara të cilët nuk munden me lëviz shkaku i pengesave që i kanë në rrugë, edhe ata pa ndihmën e dikujt nuk munden me lëviz me karrocat e veta ose me mjete të tjera me të cilat ata lëvizin. Kjo është si negligjencë e komunës së Therondës, e institucione komunale, të cilët në një komision për të Këshillit për Sigurinë e Bashkësi për 3 vite radhazi kanë planifikuar një projekt edhe nuk kanë qenë në gjendje me realizu, i cili projekt është krejt pak i kushtueshëm. Po flasim për mungesë të perspektives në Therondë, si pasojë e ndarjes jo të drejtë dhe adekuate të subvencioneve në bujqësi dhe blegtori, i cili është dikasteri kryesor për gjenerimin e vendeve të reja të punës në komunën e Therondës, sepse subvencionet ndahen me preferenca politike dhe i bëjnë listat kryetarët e Lidhjes Demokratike që vinë nga i njëjti fshat. Kjo çështje do të ndërrojë një herë për gjithmonë me Lëvizjen Vetëvendosje, me një kandidat. Do të flasim më gjërësisht për këto tema, zoti Shala, faleminderit shumë për këto. Do të këto ishin ato problemet primare që i keni në listën tuaj. I listova disa, po do të vazhdojmë me të tjera. Sigurisht, po, mund të bëjmë krahasime kohë pas kohe se çfarë do të bëjë Lëvizja Vetëvendosje ndryshe nga pushteti i kaluar lokal.
Zoti Ramadani, ju keni qenë në pushtet 4 vitet e kaluara. Keni qenë edhe drejtori i shërbimeve publike në Kuvendin Komunal të Suarekës, sigurisht mund ta flisni pak më gjërësisht, apo ndoshta mund ta kundërshtoni ato çfarë tha parafolsi, para se të kalojmë tek pyetjet konkrete se çfarë do të ndryshojmë kësaj radhe. Po faleminderit, edhe unë përshëndes gjithë teleshikuesit e televizionit juaj dhe në veçantë teleshikuesit e këtij televizioni nga Komuna e Randës. Ju e filluat me një pyetje që cilat janë problemet e komunës, ju drejtuat Leonardit. Është vërtet që sot çdo komunë dhe këtë Kosova ka probleme, dhe gjithmonë do të ketë probleme. Por ato që i potencoj Leonardi nuk mund të them që janë të zgjidhura të gjitha, por kemi bërë kohë shumë si qeveri për të zgjidhur këto probleme. Duke u nisë prej ujit, edhe ne kur kemi marrë mandatin, para mandatit fushatën e zgjedhjeve të kaluara, nuk kemi dhënë një premtim tepër të madh, sikur që ka dhënë për shembull partitë tjera më herët, ku ka thonë që 24 orë në ditë do të ketë ujë. Ne kemi thënë që do të bëjmë përpjekje maksimale dhe besoj që edhe këtë drejtim kemi bërë shumë. Them që kemi bërë shumë sepse kemi disa projekte që ka të bëjnë me ujin, edhe pse edhe ne e pranojmë që nuk është në gjendjen e kënaqshme furnizimi i ujit, sepse furnizimi me ujë është problem jo vetëm i Suarekës, por i gjitha komunave të Kosovës. Kështu që ne kemi disa projekte për post në qytet që kemi bërë, është filluar do projekte përmes CDI-së dhe disa fondacione të huaja, është rrit kapaciteti i ujit me shpimet cilat janë bënë në Baçevë në vend dhe një rezervuar i cili kryesisht furnizon qytetin, por edhe disa fshatra, kemi edhe disa projekte për ujësias në disa vend banime tjera, të cilat gjithashtu jemi të i bëm mendime donacioneve, që natyrisht janë si rezultati i përpjekjeve tona për gjetë donacione për të gjithë këto probleme. Po jo gjithë komuna është në rrjetin e ujësiasit? Jo, gjithë komuna nuk është me rrjetin, sepse komuna jone ka reliefin e tillë dhe nuk e ka për shembull ndoshta fatin e komuna si Raoveci apo Gjakova që kanë pas Radonicin apo komuna tjera që kanë liçenet artificiale me të cilat furnizojnë qytetet e tyra, por megjithatë me burimet që i kemi bërë mjaft shumë në mënyrë që sa më shumë të furnizojmë qytetat me ujë. Pjesa tjetër e kritikës që unë po du me u përgjigj pa dasht me thonë që çdo gjë është në rregull, se çështja e nepotizmit, unë besoj që nuk ka ndaj dhënë diçka evidente me cilën mund të them që është dukuri. Kjo është dukuri e cila ndoshta ndodh. Shala tha mund t'i përmend edhe emrat, kështu që ai përmendi disa emra. Ai përmendi disa emra. Është jo familjare dikuj. Ai përmendi disa emra, por megjithatë nepotizmi edhe korrupsioni, dukuri të tilla negative, megjithatë sot ekzistojnë në shoqëritë më të përparuara dhe më të kulturuara, por megjithatë rasti nuk e arsyetoj, por nuk do të thotë që kryetari i komunës mos e punësoj vëllaun e vet. Kjo është diçka që s'do duhet me diskutu. Në atë rast ai ka punësuar atje, s'po duhet me mbrojt, edhe tha që kanë qenë disa kandidatë me përgatitim atë, po aty vendi i punës që e ka vllau i kryetarit është vend që nuk kërkon në profesion pa le çfarë. E arsyetoni edhe këtë? Nuk e arsyetoj, por unë ngritje më të lartë intelektuale të rinë në rrugë? Jo, por nëse kërkohet një shembull, po them, nuk e di saktësisht detyrën që ka vllai i kryetarit, por nëse kërkohet një lojtar, ti nuk duhet me qit fakultetin ekonomik me pas aty. Po mirë, nëse vjen dikush me fakultet edhe dikush pa fakultet. Duhet me qenë një konkurs në cilën qiten kriteret në cilët i plotson për me kryer çat punë. Dhe tash kryetari paska një herë paska një vllaun e vetë paska punësuar aty, që i ka plotësuar kriteret dhe tash i bëhet kryetari jo njihet me atë sinqeritetin e tij dhe nuk ka pas që sa është kryetar, ndoshta vetëm i rast do i përmendet. Edhe vllau i kryetarit ka drejt punësohet. Absolutisht ka vetë. Me pas dashur, me pas qenë një i tillë që ka veç nepotizëm dhe familjarizmin me pas, ai kishte punësuar edhe më herët. Nuk është kryetar veç këtë mandat. Është kryetar kohë gjatë. Kështu që megjithatë, nuk po them që është perfekt, por megjithatë të drejtë edhe familjarët e kryetarit kanë të drejtë punësohen. Isha ndolë edhe pak tek kjo çështja e kritikës tuaj, zoti Shala, për nepotizmin. Në thoni ndonjë emër që ti referohemi pastaj që gjejmë degëzën që është e vërtetë apo? Unë ja them edhe jetrën, le të ma thotë drejtori vetëm një emër që nuk ka lidhje familjare me dikë brenda administrat. Unë po i them, reja e vllaut kryetarit. Gruaja e nipit kryetarit në shkollën teknike është pranuar para 2 viteve. Nën kryetari rejën e vet, baxhanakeshat e djemve, kreti ka ra atu. Drejtori drejtorisë caktume, drejtori i kulturës në entin për punë dhe mirëqenie sociale ka shti gruan e vet.
drejtori drejtorisë shëndetësisë në hendiko se ka shti gruan e vetë. Jonë me 10, po vetëm një let ma gjën drejtori që nuk është i përkatësisë. Edhe i rrethit ngusht, këta nuk kanë dalë që thojnë as për te i gardhet. Unë nuk po mohoj ato, sepse ato është vërtet që janë. Mirë po unë po insistoj në ato që... që është vetëm rasti i vlajt. Jo. Pas ka rastet të tjera. E përmeni atë rast. Unë nuk po insistoj në ato që s'është vërtet, sepse ajo është fakt që është vërtet. Mirë po unë po insistoj në ato që nuk do duhem ja mohu të drejtën që antarët e familjes e dikuj që është qeveri. Dhe ju mendoni që është koincidencë kjo që janë punësuar gjithë? Po natyrisht ka pas një procedurë dhe përmes procedurës janë pranuar ata. Se për ndryshe do t'i shbëma e madhe kjo punë, do t'i shpas edhe probleme tjera. Po pse për shembull zotëri Leonard, Shala ose të tjerë nuk e përmenin drejtor që s'ka punësuar kërkon hiç. Domthon ka drejtorë dhe njerëz që punojnë në administratë atë që s'kan punësuar kërkon. Domthon po dikush duhet më punësu, se është e pamundshme ti më marr krejt, tash i bie sikur dikush që bëhet drejtor dhe në momentin që bëhet familja e tij është privuar për drejtës më punësu dikun. Kjo s'ka logjik. Nëse zhvillohen procedurat, është pak e çuditshme atë jetë koincidencë. Unë nuk po them, por megjithatë nuk janë edhe shumë se ka shumë drejtorë që nuk kanë punësuar kërkon hiç. Edhe po mendoj që gjitha këto e kanë nështruar një procedurë, se përndryshe do të kish pas procedura tjera gjyqësore ose diçka pas ankesa dhe kish pas pasoja. Përndryshe, unë mendoj që besoj që është në soazat e normales, pa folë për secilin as sepse nuk kanë qenë as komision, as nuk jam por këto raste janë, është evidente që janë të punësuar në antarët e njerëzve që janë qeveri, por megjithatë ka shumë më shumë njerëz që punojnë në qeveri që kanë punësuar as një antar të familjes. Kjo duhet përmendet. Asnjë mundësi nuk ja keni dhënë me qenë të barabart një të riu edhe një të reje me përgatitje profesionale me qenë barabart në për konkurset të cilat kanë qenë në komunën e Therondës. Drejtor, me gjithë respektin, unë e di që ti s'tu ka dhënë rasti, veç nuk tu ka dhënë rasti se disa të tjerë s'ta kanë shuranin. Mirë po kjo është e vërtet, edhe është problem si mendësi qeverisë se nuk duhet me funksionu kësaj, sepse të rritë dhe të reja të Therondës e kanë humbë shpresën edhe si pasojë e kësaj. Me diplomë në xhep nuk është paktën i barabartë. Edhe sot 5.000 të ri edhe të reja të komunës Therondës po presin për një vizë me dalë për jashta. Kjo ne ka humbë shpresat. Edhe nuk duhet me u pajtu asesi me këta. Se mundemi me hyjë edhe në temat e tjera. Nuk është koincidencë kjo. Kjo është problem serioz, unë mënoj. Ja, u ka shu të rive dhe të reja shpresat. Konkurset i kanë krejt formale. Për këtë drejtori unë du me potencu se potencove tha, ma shumë se 10 akt akuza i ka pas drejtori për këto raste. Të punësimeve pa kriterje dhe pa... Aty besoj që ka pas rreth procedura, diçka që nuk ka qenë, diçka që ka marrë familiarizëm, diçka nuk ka akt akuza për atë çështje. Edhe unë mendoj që kjo, unë po e them që është çdo gjë okay, por nuk mendoj nëse shesh numrin e madh pa punëve, nuk është diçka që është dukuri veç për Suarekën. Vizat, problemi i daljes jashtë të rive është problemi krejt Kosovës. Po gjithsesi, zoti Shala po mundohet të thotë që duhet të jemi të barabartë para intervistuesit për një prokuror asi. Sidomos kur jemi me bagazh të njëjtë intelektual. Unë besoj që ne si qeveri e Lidhjes Demokratike të Kosovës pikrisht për shkak se kemi këto parime, këto kritere, këtë kulturë e kemi pas besimin non-stop prej qytetarëve të Suarekës. Përndryshe nuk do të kishim pas. Edhe besoj që sa do ta kemi, për shkak se megjithëse ndoshta kemi edhe të meta, po karakterizohemi me kulturë, cilën ka qenë kulturë shtetformuese dhe gjithmonë është qendron ajo dhe për këtë arsye ne kemi besimin e qytetarëve. E qartë, po sido që tjetë ne nuk kemi këtu për të gjykuar, janë qytetarët, sidomos ata që na ndjekin nga Suareka, janë ata të cilët do t'ju votojnë me 22 tetor dhe do t'i shohim si të shenjtë, nëse mund ta quaj kështu, sepse qytetari është mbi gjitha, ne jemi vetëm shërbëtor të tyre. Nuk po e kalojmë më këtë pjesën e nepotizmit, po më intereson të di se çfarë do të bëj lëvizja vendosje po që se erdhe në pushtet. Në këtë aspekt. Isha ndalë pak edhe se drejtori po thotë nuk është vetëm nepotizmi sa i përket punësimeve. Si u bon sepse kjo është drejtori i shërbimeve publike, një drejtori e cila është bartëse e shumicës e projekteve, sa i përket investimeve kapitale, edhe tenderë me fitu nipat, dajt të zak të kryetarit. Në një fshat, në fshatin Bukosh, rrugën me zhavore ka shtru nipi kryetarit, gropat me asfalt, ma të hollë se pete pitës që thojnë, i ka shtru daja e kryetarit, e tabelat e emërtimit rrugëve i fiton djali dajes. Kjo është tepër shqetësuese për mua.
edhe me kësi mendësi e qeverisë se nuk mundemi me shku kërkon. A mund të argumentoni këtë? Po, unë thash në fshatin Pukosh. Po, e qartë. Vetëm se personat do të thotë rrugën i dini degëzimet familjare që i kanë. Po. E qartë. Edhe me marrjen e mandatit në vitin 2014 prej 146, sepse kemi pas rast në Asamblen Komunale me u ballafaqu me këto argumente, por qytetarët nuk kanë pas mundësi me i dëgju këto, sepse nuk transmetohen mbledhjet e Asamblesë Komunale në ndonjë televizion lokal. Prej 146 kontratave të nënshkruar publike, vetëm për gjatë vitit 2014, 95 për tyre kanë qenë me procedurë të kuotimit, që i bjen tender 19.000 euro, ku me ata tender janë shpërbly nipat, dajt të zakt militant partijak. Edhe unë sa për ilustrim, mu i me të regu se qka është punu që me foto në ata tender. Në ata tender, ky edhe për publikun e të fokusohet, ky drum dekorativ ka kushtu 150 euro në paramasat e projektit. Kemi shku në treg e kemi pa që ky drum dekorativ, si soj, tash rrit pak, se fotot janë bërë sot, para 2 viteve ka qenë edhe ma i hollë edhe ma i vogël, është 7 euro në treg, që hajde edhe 10 me mjallë. Mirë, po 150 euro. 8 drum dekorativ na kanë kushtu 1.500 euro. Po si keni lejuar, pse keni votu? Kënde kemi votu? Projektin? Jo. Dhe ekzekutimin e tij? Jo, absolut, se kemi votu. Këto janë procedura. Këto janë, jo, nuk shkon në Asamblen Komunale, këto janë tender me kohëtim me procedurë të shpejtë, që sot me ligj janë ndaluar sepse ka pas manipullime të shumta, sa për ilustrim të thash kët, po ta jap edhe një dokumentacion tjetër ku e kemi këtu, sepse drejtori e di mundet me thonë kundër argumentin, mirë po drejtor, ti e din mirë, është një titull tjetër i kontratës rregullimi i sheshit në qendër të Suarekës dhe krijimi i hapësirave të gjelbëruara të sheshit në qendër. Sepse ato rrumbullaksimet me elemente të betonit i ka bën ky titull tjetër i kontratës. 150 euro, veç sa për ilustrim. E këto 95 tender kanë qenë për mi shpërbly të afërmit, militantët partijak. Projekte që nuk janë realizuar asnjë. Projekte që janë realizuar, po ka pas manipulime të shumta. Ja ku e kam këtu edhe renovimin e një objekti të zjarrfikësve, i cili tender i është dhënë militanti partijak antari forumit të rinor të LDK-s, edhe është bën rinovimi i një objekti të zjarrfiksave. Sot me marr ju si media me shku në objektin e zjarrfiksave, askund nuk e ki shumicën e këtyne gjonave që këtu janë cek në paramasa. Vetëm sa për ilustrim, 3 shkollë, që unë të ilustroj me foto këtu. Po të lutem. Vetëm më falni t'i gjej. Pas keni marrë shumë foto. Po, Shala. Këto 3 shkollë. Vetëm ktheuni nga kamera, ju lutem. Këto kanë qenë të betonuara, vetëm kjo pjesë e mermerit ka kushtu 240 edhe 180 euro, që i bjen afërsisht 500 euro. 3 shkollë. Edhe mos flasim për mrena që nuk ka këtu flitet për furnizimi me boiler, që s'ka boiler aty, për flitet për kabin, tush kabin në banjo të objektit të zjarrfiksëve. Sot me shku edhe atëherë me njëherë me pas shku nuk janë këto, po flasim për tender. Kush ishte ky person që ka fituar tenderin? Tenderi një militant i forumit të rinor të LDK-s, i afërt me njerëz të pushtetit, edhe këto shumica këty në 96 tendereve kanë qenë kësaj, me të cilat unë e falenderoj drejtorin sepse mi ka dhënë materialet, po unë po flas me materialet që i kom pas në dorë edhe i kom analizu. Se nuk kanë mund sot, vetëm sa për ilustrim, i mora këto dyat, ku një drum dekorativ në është shit neve si drum 150 euro, edhe po flasim për 3 shkollë që mund me kushtu një 100 euro, këta i kanë faktoru 500 euro. 420. Po edhe punime shtesë. Po sigurisht. Ka edhe punime shtesë në paramasën tjetër. E qartë. Si komentoni këtë, zoti Ramadani? Po, unë e dëgjova me vëmendje, zotrin Leonard. Të janë fakte, realisht i pam të gjithë? Absolutisht. Unë do të lidha më të para që tha për projektet nga të afrim dhe familje. Edhe kjo është një logjikë që s'do të duhet me ekzistu. Ajo që është e rëndësishme është që nëse shkoni ju me këqyr kush ka fitu këtë tender, kush i kanë fituar, dalin që ata kanë fituar me çmimin më të ulët.
Dhe zyra prokurimit, ai që konkuron ja jep me çmimin aty. Nëse gjeni që ai ka fitu me çmim më të lartë se dikush tjetër, atëherë mund të thoni. Dhe kjo tash logjika atyne që se unë nuk e dija është një pitia, se e ka marrë me çmimin më aty dhe sipas ty do të duhet kryetari që është bën kërkush që ka lidhje me kryetarin me marrë të nder. Nëse ai e ka marrë me çmimin më aty dhe që është shumë e vërtetë që ka marrë me çmimin më aty, çka ka të keqe këtu? Është çështje tjetër e kontrollit punimeve që është bën atje. Ju mundi me vërtetu këto gjëra. Po gjithsesi unë konsideroj që duhet ta kemi nepotizmin në kontroll. Natyrisht, po pa logjik më është me thon momentin që vishti drejtor asasi, edhe pse duhet me pas konsideracion se na njerëz i dim këto, e kuptojmë, mirë po ti duhet më linçu në far formë, familja jote ose njerëz, po them me familje, po gjithë që ka lidhje me ty duhet më linçu, duhet më marr as të ndera as më ekzistu. Pse je më drejtor ti? Nëse ai me procedura të rregullta dhe me çmimin me atul të ka marr, absolutisht, dhe është përgjegjësia jona me kontrollu pastaj. A kanë shku gjitha... Ligjërisht kjo shëndron, zoti Shala. Absolutisht. Unë do të vazhdoj, mundi me vërtetu këto çështje, unë do të vazhdoj edhe pjesën tjetër se Leonard. Po insiston, unë po them që ka ndërhyrje në zyrët prokurimit, se si mundet një doj kryetarit i cili deri dje ka qenë të u marrë me veprimtari krejt tjetër, mbrana natës janë nisë me shtru asfalt. Pas një referencë. Unë është çështje e zyrës të prokurimit, por megjithatë unë mendoj që sot firmat hynë konsorcium me kompanitë të cilat kanë kryer edhe përmes tyne ki monopol prej përmes konsorciumeve të ndryshme me firma tjetër kush me marrë tenderë. Jo, absolutisht. Asnjë tenderë nipave të zakëve dhe militantë të partisë. Të pakta janë tenderet të cilat janë marrë për kompanive me çmime për te tultit, vetëm në rast se ata që kanë qenë me çmime tulta nuk kanë qenë të rregull dhe të përgjithshëm me dokumentacion. 150 euro është blerje një grup. Tash do ta diskutoj edhe atë çështje. Konkurrentët me çfarë shumë e kanë. Veç edhe pak se duhet me këto janë me argumente. Po patjetër. Drejtoria e Shërbimeve Publike bën paramasën, varësisht për projekte që kanë bërë, bën paramasën për një projekt caktuar. Dhe ai e bën kalkulimin me çmimet e tregut. Mirë po, kompanitë për interesat e tyre hynë te mermeri e çet çmimin shumë tult, te druri e çet shumë të lartë. Por në totalin e asaj që na kena llogarit del brend, del më i liri. Këtu është problemi, kjo është politikë që është gjithmonë në Kosovë. Na ndodh është keq sepse ka leju ligji i prokurimit më të lirë me asi. Ndërsa të lutem, jo kupto këtu. Nëse unë kam llogarit që kjo hapësirë publike më rregullu me 10.000 euro. Dhe nëse ai ka pa marr parasysh ka kalujt me pozicion me çmime, pozicione, është 10.000 euro, aty s'ka ku gjot keq, ajo është i obliguar me e kry. Edhe musum pëlqen që ai ka qitë, pa është e rëndësishme që ajo është detyru me qita dru. Thjesht është politik e firmave të cilat i lejohet përmes ligjit që ai thot për shembull nëse ligjërisht qëndron, sepse ai thot pse nëse është një blok diku i thojmë pse ke qit për shembull 10 cent, thot se unë i kam do rezerva atje dhe unë du mi shtin punim ato, po këto se kam e baj mashtet, në totalin e projekte nuk guxon me kalun shumën që e kena llogaritna. Ky është problemi. Edhe në projektet gjithmonë projektet ndryshme dalin nga njerë punë shtesë ose të paparapame. Dhe cilat një farforme mbikëqyrës dhe menaxherët pas kërkesave që kanë aty në terren bëjnë ndryshime, por nuk guxon me lujt para masa. Nëse gjendet që ato sasi nuk janë qit, është diçka tjetër. Kjo çështja e çmimit lirë është ky problem. Është vërtet se neve na ndodh për shkak më një pozicion që ndoshta zyra e prokurimit, por është defekti i ligjit të prokurimit, ta qet me 1 euro diçka që kushton shumë më shtrenjtë. Po pozicionin tjetër e qet më shtrenjtë dhe në total e fiton tendencën se del më i liri. Ligji i prokurimit thotë duhet më liri, por është obligimi joni pastaj me përcjell ato me zbatun maksimum. Që neve si menaxher, si drejtor, po edhe mbikëqyrës i sjell shumë të lashë. Duhet me pranu. Dhe është një diçka që do duhej niveli qendror me ndryshu çështën e ligjit më të lirë sepse kjo pi kushton leje neve si menaxher, po i kushton edhe kualitetit, se është e pamundshme kur dikush hyn me çmime të lira me bë kualitet punën, super menaxher me qenë ke vështirë me kontrollu. Edhe pse kena bën maksimumin për me bë më të mirën. Edhe si për koincidencë, gjithë ata që kanë ardhur me çmime më të ulta, që ligjërisht qëndrojnë, janë me degëzim familjar, nepotik të administratës. Jo të gjitha, është Jo të gjitha, po ka raste të tilla. Në Bukosh ishte një rast konkret, do të thotë 3 persona familjar që kanë fituar 3 tender të ndryshëm. Na kem një mandat 4 vjeçar. Dhe nëse për 4 vite ti përmendësh 3-4 raste, ato nuk janë diçka që është dukuri, që duhet më shqetësu. Është diçka që mund të mendohesh shumë lehtë.
3-4 ose kanë e 7 nderë. Krejt mandati, do më në 4 vjeqar, ne në brenda vitit i kem, veç detyria shërbimit publike 60 projekte. 4 vite, 240 projekte minimum, për cilat ka njerë, për shak çmimit lirë, që neve në ban të lashe, ne detyrohemi ka 2 herë me zhvillu procedurat për me shpenzuat bëgjet. Dhe në njerë dëfishot, rrëth 400 procedurat du me zhvillu, prej aty në pas ka ndohet 3 vjetë me mort familjar që nuk është absolutisht, edhe ato kanë marrë me çmimin më të ulët. Muni mi shenu me cilat janë ato rase për gjëna shata dhe me shkumi verifiku. E kuptuam, nuk diskutohet kjo gjë, po kalojm pak tek programi tani. Zoti Shala, më thoni cili është prioriteti juaj nëse e marrim arsimin, shëndetësinë, bujqësinë dhe kulturën në fund? Edhe ky format... Jo të fundit kulturën, po vetëm ashtu... Edhe ky format i sond ne më duhet me thonë që na jemi ngarë me Lidhjen Demokratike të Kosovës për këtë zgjedhje në Therond, edhe problemet i kemi të listu me një nga një, lëvizja vetëvendosje garon në Therond me një kryetar, me një kandidat i cili është njeriu i duhur në momentin e duhur, Sali Zybën i cili ka bën një punë shumë të madhe në komunën e Prishtinës që ka udhëheq një drejtorat të inspektoratit, edhe është njeriu i duhur në momentin e duhur, njeriu i cili e lufton korrupsionin edhe nepotizmin, është i pa kompromisën në këtë drejtim. Unë njoh edhe personalisht Bukur Moti, Saliu kur ta merr një detyrë nuk menon për vete as 1%, 100% është në shërbim të publikut të interesave të qytetarëve. Edhe kemi 20 pika të cilat janë zotimet tona që kemi me realizu brenda mandatit 4 vjeçar. Në qoftë se ka interes, unë po i them një nga një. Patjetër. Janë shujtat për klasët 1 deri në 5, janë vizita sistematike për klasët 1 deri në 5, edhe stomatologjike, edhe pediatrike, rritja buxhetit për bujqësinë dhe mbikëqyrje permanente, hapja 4 qerdheve publike, 1 në qytetin e Therondës, 1 në Mushtisht, në Bllaz dhe Studençan, funksionalizimi këshillave të bashkësive lokale, ndërtimi tregut të prodhimeve 7 ditë në javë, zgjerimi mirëmbajtja e ndriçimit publik, vendosja e paneleve ndriçuese për ngritjen e sigurisë dhe qasja e papenguar në trotuare, e kiosku ku çdo banor do të mund të pajiset me 5 certifikata të ndryshme për 2 deri 3 minuta kohë me të njëjtin çmim, ajo që është bërë në komunën e Prishtinës, riorganizimi tërësor i shërbimeve për qytetarët, digitalizimi i marrjes së dokumentacionit, ndalja e ndërtimeve pa leje, që është një dukuri shqetësuese në komunën e Therondës, qasje e lehtë të persona me nevoja të veçanta në hapësirat publike, për zgjedhja e drejtorëve të shkolla me pjesëmarrje të komunitetit, krijimi i këndeve të leximit në të gjitha shkollat, si dhe funksionalizimi e krijimi i fushave për lojra edhe për banorët pas orarit të mësimit, planifikimi i programit kursimet e komunës, të cilat mjete do të mund të shkojnë për familjet në kushte të rënda sociale, dezinsektimi në të gjithë territorin e komunës me kalendar të rregullt, planifikimi i impjantit të ujërave të zeza në Mushtisht e zonë industriale si model për zgjidhje të përgjithshme, sepse kemi ndotje shumë të madhe të lumejve, edhe duhet me bëni intervenim shumë shpejt, lirimi i trotuareve ekzistues dhe ndërtimi i trotuareve të reja në rrugët e Therondës, shtrirja me faza e rrjetit të kanalizimit në të gjitha vendbanimet dhe zbatimi i planit për pastrimin e shtretërave të lumenjve. Rritja e cilësisë në investime publike përmbes mbikëqyrjes profesionale, e jo si këto investimet që mrena 3-4 muaj rruga bëhet kësaj, edhe shfrytëzimi i objekteve publike si qendra sociokulturore në zonat rurale, të cilat do të kthehen në shfrytëzim për aktivitete sociokulturore edhe për komunitetin. Këto janë 20 zotime në vijat e trasha, mirë po ne i sigurojmë që me Sali Zybën kryetar, këto jo vetëm se do të realizohen në tërësi, po edhe kanë me u tejkalu. Janë të planifikuara me buxhet të gjitha? Gjithsesi që janë të planifikuara, të hartuara me një planifikim të detajuar. Kulturën nuk e dëgjuam askund? Apo s'ka nevojësuar e ka për kulturë? Jo, kultura është si mos më keq, mirë, po disa pika që i përmenda, këto që do të kthehen si qendra sociokulturore kanë bëjnë kjo, kultura është në gjendje të mjerueshme. Në komunën e Therondës asnjë shoqëri kulturartistike nuk funksionon. E kemi një shoqëri që dikur jemi mburr, shoqëria kulturartistike Jehona,
e cila vetëm kur ka evente të caktuara të bëhen disa trije dhe të reja, edhe krejt kultura në Theron është botë nder. Asnjë shoqëri kulturartistike, klube sportive menzi ekzistojnë. Krejt kultura, sporti janë shndruar në të nder, ku në evente të caktuara. Nuk keni plan, absolut, nuk keni plan diçka për këta. Për sportin dhe për... Jo, për sportin ne do t'i përkrojmë në mënyrë permanente, sepse 14 punonjës në drejtorinë e kulturës sot dhe të marrin rroga, edhe kur vjen puna me organizu një event, vetëm shkollën të nderë. E keni të planifikuar? Ne gjithsesi kemi me pas mbikëqyrje permanente për kulturën. Po kemi subvencione, kemi me dhënë për klubët të cilat performojnë, edhe kemi me pas një mbikëqyrje edhe një harmonizim të punëve bashkë me klubët sportive dhe me shoqëritë kulturartistike, të cilat kanë me qenë vatër e kulturës, e dijes edhe zhvillimit të sportit në vazhdimsi e jo vetëm kur ka eventet e caktuara të cilat shkollen të nder edhe kemi regres e jo progres në këtë drejtim. E qartë. Zoti Ramadani, cili është programi juaj i LDK-s për 4 vite të ardhshme, nëse zgjedheni me 22 tetor? Por ne besojmë që do të marrim besimin e qytetarëve, po sido që do mbetet të vlerësojnë ata, cilët i respektojmë shumë dhe gjithmonë kemi respektuar. Unë desha lidhë me çështjen e kandidatit kryetar që tha pak zoti Leonard Shala, jo për ta nënvlerësuar se diçka, po vetëm me përkujtuar që këta konkurrojnë me një kandidat i cili nuk jeton në Suarek, jeton në Prishtinë, edhe unë se di, madje nuk njihet as shumë dhe nuk di sa i njeh problemet e Suarekës dhe çka do të bëjmë me Suarek duke jetuar në Prishtinë. Por sido që të jetë është çështje e tyre, por kjo është një fakt shumë i rëndësishëm. Ndërsa ne konkurrojmë me një kandidat i cili tashmë ka bërë përvojë dhe është dëshmuar që është një kryetar i cili ka menaxhuar shumë mirë dhe ka udhëhequr komunën shumë mirë. Ka marrë besimin shumë herë, ka qenë deputet i Parlamentit të Kosovës dhe shpresojmë dhe besojmë shumë se kësaj radhe do të fitojmë. Sa i përket programit ton, ne në një farë forme ato që nga pak po i përmend Leonardin, ne kemi bërë shumë në gjitha sferat. Në gjitha sferat, sa i përket infrastrukturës, unë besoj që në këtë mandat, unë asnjë mandat më herët nuk është punuar më shumë se tash. Me gjithë eventualisht vrejtjet, me gjithë ndaj defekt, cilët i pranojmë sepse janë pjesë, cilat çdo kund mund me ndodh, dhe pse bëjmë maksimumi për me bëjmë punë me kualitet. Por ajo që ne karakterizon mandatin e ardhshëm që dasi kemi një vendim që t'i kthemi qytetit pak më shumë. Edhe pse jo që se kemi dashur qytetin, por megjithatë edhe fshatat ka qenë gjendje të keqe dhe tash ato vijat kryesore kemi kthy do t'i kthemi qytetit. Dhe ne kemi planifikuar që mandatin tjetër për 4 vite ndajmë ka 400.000 euro, 500.000 euro, domthonë rreth 2 milionë euro për 4 vite që sa ndryshojmë qendrën e qytetit. Domthonë rrugën Brigada 123 që është në qendër e qytetit, edhe pse tash ka pastërti gjendja mirë, po do të bëjmë një rirregullim të komplet mbas të një plani urbanistik i cili është hartuar në komunë dhe mendojmë që këtë pjesë të trajtohet me infrastrukturën autoksore dhe të bëhet një projekt i qëndrueshëm për vitet dhe do ta ndryshojë krejt Suarekën. Do të vazhdojmë me projekte tjera të infrastrukturës dhe në vendbanime tjera, kemi bërë shumë projekte tash. Pastaj prioriteti joni është gjithmonë bujqësia. Kuptohet se komuna jonë karakterizohet me bujqësinë. Ne në mandatin e kaluar kemi bërë premtimin që do arritim buxhetin për 20% dhe këto ka bën kryetari, ndërsa në këtë mandat dalim me atë propozimin që do të arritim për 50% buxhetin e bujqësisë dhe natyrisht do të kemi edhe një pozicion në cilin e paraparë rreth 50.000 euro në cilën e kemi quajtur si projekte zhvillimore në bujqësi. Që nën kupton që komunitetet njerëz të ndryshëm që kanë projekte caktuar me konkuru e që kanë kuptimin e zhvillimit në bujqësi. Sepse këtej tash kemi pas zakonisht do projekte të cilat kanë ndihmuar bujqë të ndryshëm me një serë, me hapje të puseve për ujitje të gjitha ato, por kjo është diçka që ne do të fillojmë me apliku sepse tash në një farforme është parë që është e nevojshme që njerëz të aplikojnë me projekte të cilat kanë qëllim zhvillimin e bujqësisë dhe ato ne të mbështesim. Pastaj kemi disa projekte të cilat kanë bënë me kanalet e ujitjes për të bërë të mundshëm që bujqit të punojë tokat në pozicionet në fshatat ku ka ujë dhe të cilat kanë pozicion të tillë që mund të shojnë. Por ato që s'kan ujë është diçka që gjitha për një nuk mundën me bë. Po do të kemi një plan për Ramadani? Po duhet me pas edhe ujë. Ne kemi plan, po s'kem për momentin në planin ton për mandatin e ardhshëm, kemi për ato vende të cilat mendojmë që mund të realizohen edhe ka hapësirë dhe ka burime. E për këtë votojnë ato fshatra? Cilat fshatra? Ato që s'kan ujë. Është fjalë për ujitje, është fjala. Ky është tash që kemi fjalën për ujitje, jo për ujit pijës.
sepse kështë të programi bujqësisë. Qartë. Të programi bujqësisë dhe gjitha fshatat ti nuk mundesh me qurë në bje shkuj kur atina nuk ka disa fshata kanë burim të cilat rrjedhin përmes dhe të bën kanale. Këto janë ato probleme, nuk fola për ujë, furnizimin e ujit, po për bujqësi kesh. Sa i përket kulturës, unë besoj që edhe këtë drejtim edhe pse kur nuk është boll me bon, edhe për kulturën, po edhe në këtë drejtim kemë bërë shumë. Ju e dini edhe që kemi edhe një festival i cili nuk është tash, është traditë suarikës festari që organizohet e që është një aktivitet shumë i begatshëm kulturor, madje tash secilën herë me aktivitete ndryshme po begatohet. Ne kemi veç një marrëveshje me Ministrinë e Kulturës që të ndërtojmë një qendër kulturore apo shtëpinë e kulturës të re, e cila do t'i përmbush kërkesat të gjitha edhe këtyne shoqërive të cilat nuk janë aktive shumë, sepse ne dimë që natyrisht jo veç në suarik. Sidomos qendrat e vogla vështirë është sepse mundësitë e subvencionimit dhe buxheti komunës nuk është shumë i madh sa të bësh një shoqëni. Ndërsa Prishtina ka problem me shoqëritë si Shota, gjitha ato që janë, por megjithatë edhe në këto drejtim ka bën drejtori i kulturës dhe edhe kryetari në drejtim që diçka të subvencionohet në këto shoqëri. Po duhet gjenden mënyra se ka patjetër, por nuk do duhemi mendu që do të bëhet mrekullina duke i pas parasysh kërkesat e shumta në gjitha sferat. Ku pritet të ndërtoni këtë qendër? Qendra kulturës, shtëpisë kulturës do ndrohet në vendin ku është shtëpia kulturës e vjetër Uk Bytyqi. Kemi një projekt i cili është miratu tash dhe së shpejti do të fillojnë edhe punimet. Natyrisht që kemi mbështetjen e Ministrisë Kulturës sepse është një projekt madhor, cilën komuna nuk mundet të përballu. Atje tani kemi më herësh ndërtuar edhe biblioteka, cilën ne me disa mjete kemi bë funksionale dhe shumë studentë të komunës së Suarikës sot e shfrytëzojnë ato. Ka libra të shumta dhe çdo herë po furnizohet me libra dhe shumë projekte të tjera, të cilat kemi bërë edhe shumë fusha sportive në gjitha vendbanimet ku njerëz të rinj kanë mundësi me zhvillu aktivitetet për të ikur për dukurive negative. Ka edhe projekte që ne kemi projekte domosdoshmë që në çdo vendbanim që vlerësohet e nevojshme të bëjmë fusha, sepse vetëm këtë mandat rreth 15 fusha sportive të vogla ku të rinj mund me bëjnë aktivitete i kemi ndërtuar. Pjesë tjera janë edhe shëndetësia. Shpeshherë na kemi disa ambulantë aty të ndërtuar në mandatin e kaluam, po pa një plan, pa një leje, sepse sot është ligji i shëndetësisë i cili përcakton çfarë formë është e organizuar me shëndetësia. Janë qendrat familjare dhe nuk i parashet ambulanta në çdo vendbanim. Dhe tash shpeshherë kemi pas kritika edhe prej opozitës pse si funksionalizoni ato. Ligji i shëndetësisë nuk i lejon ato, por megjithatë tash fokusimi edhe pse kemi bërë shumë këtë drejtim sa i përket objekteve, ne jemi fokusuar në rritjen e shërbimeve. Për shembull, tash një projekt ka qenë si vjet dhe pse di është realizuar saktësisht, që ka të bëjë me digitalizimin e mamografit dhe rentgenit. Mamografi në vitin e kaluar që kemi bërë, domthonë janë projekte të cilat lidhen në rritjen e shërbimeve në shëndetësi. Këto janë disa, po është e pamundur të cekim të gjitha. Disa prej atyre vijave kryesore, po mendoj që ne si LDK domthonë e kem njohuritë, kem kulturën, kem gjitha bazamentin që me sukses të udhëheqëm në mandatin e ardhshëm. E qartë. Keni diçka për të shtuar? Zyba jeton Tharand. Është banor i fshatit Bukosh, se ndryshe nuk ish pas të drejtë edhe me kandiduar në Tharand. Është me punë përkohshme në komunën e Prishtinës. Juve LDK-s ju ka djeg shumë se ja u ka nal shkatërimin e Prishtinës që e keni pas bën si kandahar. Ta gjijen ja u ka nal se e keni pas këtu thesin me mush me pare, ty e shkatëru krejt qytetin çka i keni bë Prishtinës. Sali Zyba ka qenë njëri ndër akteret kryesor në naljen e ndërtimeve pa leje. Në përvojën që e ka marrë këtu, ka me u kthy edhe në komunën e Tharandës, mas 17 nëntorit në raundin e 2 si kryetar komunës, kemi mja u qelë krejt arkivat për me i po ato dosjet e krimeve që kanë të bëjnë me ndërtimet e me uzurpimet e me pronat, edhe kemi mja u kallëzu vendin atje ku e kanë keqpërdëruesit. Kështu që unë e thash është njeri duhur në vendin e duhur. Edhe me plot energji përkundër atij Saliut juj, i cili vesh din me lut letra, anë që jeton Tharand, po e ka një farveni atje ku rrin deri 2 natës, lun bigjoz me ata shokët e vet, edhe prioritetet i cakton prej aty. Ky është dallim shumë i madh, janë 2 salia, veç që kemi njërin sali, kësaj siç e përshkruva, edhe këtë tjetrin, i cili është shembull i djalit të ndershëm, guximtare, punëtor. Problemet e Tharandës, nëse më lejohet, problemet e Tharandës nuk janë vetëm të atyre natyrave që i cekëm ne, mirë po kjo qeverisje për të cilën drejtori po thur lavdata, unë po e them që unë kam qenë pjesë e asamblesë komunale për rreth 4 vite, asnjë vendim nuk kam mujt me çu përpara.
sot e kemi problem serioz deponit ilegale të cilat janë në për rrugët kryesore në Theron, dhe ki rrugën për skaj autostradës ma shumë se 400 metra largësi, e cila është e mbushur me deponi kryesisht të ngurta, e ki rrugën Mushtisht, Gjinoc, Dubrav, e cila është në projekt për me u realizu për vitin e ardhshëm, e vetëm largimi i atyre deponive të ngurta ilegale ka me kushtu ma shumë sa i projekti që ka me u realizu, edhe kjo a dini pse ka ndodhë? Ka ndodhë sepse kryetari komunës bashkë me disa drejtorë të vetë nuk kanë as më të voglen qasje pozitive me kry këtë punë. Në vitin 2015 kemi marrë vendim e kemi caktu lokacionin për fundi zonës industriale atje, drejtori e din shumë mirë, edhe soda asaj dite nuk është funksionalizu edhe pse rrugat qonë deri aty. Arsyetimi kryetarit thotë se nuk mundemi pa shpallë të nderë, duhet me mirë mbajta. Vetëm 2 tabela me i qitë në hyrje në dalet Therandës, ku njoftohen njerëzit se ku duhet hullë këto betoninat të ngurta, unë menoj që s'kishim me pas atë problem. Edhe me qindra mijëra euro jemi të shpenzu për çdo vit, që ndonë si eliminim i deponive ilegale që unë kam këtu edhe në projekt buxhetin që e keni bërë për vitin tjetër, i ndonë 80.000 euro. Në fakt e keni lokacionin atje. E kemi parkingun e automjeteve të ekoregionit që bën pastrimin e qytetit, i cili lokacion është buz lagjës, edhe me 10 herë të drejtori, të nënkryetari, të kryetari, banorët e lagjës kanë bërë kërkesë, sepse në vitin 2015 njëjtë e kemi caktu me vendim të asamblesë komunale një lokacion në rrugën e Reçanit atje në periferi të qytetit, edhe sot asaj dite nuk janë bardhë këto automjete, edhe në vendin ku më së tepër mi frekuentojnë qytetarët e Therandës, në vendin i cili është pikniku i vetëm ku defilohet aty, edhe njerëz të moshave të ndryshme që kanë edhe probleme të ndryshme të zemrës, dalin me eca nej, nuk munden verës me qarkullu prej erës se këtyne kamiona në Shala, është e pamundur të cekim gjitha problemet. E kemi kohën shumë të kufizuar. Unë do të isha lidhë pak nëse ka mundësi. Pa tjetër, vetëm sa më shkurt, zotë Ramadani. Edhe arsyetimi kryetarit, atë në cili ka qenë drejtor. Arsyetimi ka thonë njën e ujt nuk e kemi lidhë. Këta banorët i kanë thonë a koka për një qeshme, na e bojmë. Mirë, po nuk ka vullnet, sepse është i hipnotizuar mas diçka e tjetër. Janë lodh, s'kan vizion. Është përpjekje për të bërë një po pranoj që nashta nuk e bën ato maksimumi çka duhet, po është një përpjekje për të gjetur një vend i cili është zgjidhje e përhershme. Unë edhe pse s'do duaj me marr kohë sa Zyba, po unë nuk thash çaj nuk është banori i Suarikës, po di që jeton në Prishtinë. Këto me Zybën dhe Sali Aslanajn se po harrojmë ta përmendim. Derisa ajo që kisha Sali Zyba është fjala, kuptohet. Sali Zyba është i vetëvendosës, Sali Aslanaj është i lëvizjes vetëvendosës. Po s'du me marr kohë më shumë, unë respektoj si personalitet në të vazhdoni i dëshojmë më suksese, natyrisht, se jem garë, pa kurfar problemi, por me gjatë është një realitet që s'ta shumë në që s'është banor, po jeton pjesën më të madhe të Prishtinës. Madje edhe pak është i diqysh pak edhe për Prishtinën, prej Bukoshit me shku drejtori inspektorit Prishtina gjithë këtë qytet, mëse pas kjo diçka pak anomali, por është çështje e ato çështje që kishin qenë nepotizmi tu duken normale, kjo është normale. Se ato nuk janë Prishtinë, ato po theksohen si familjes. Ato nuk po theksohen çdo ditë po dalin. Sa i përket çështjes se Betorina, është e vërtetë që Asambleja Komunale ka marrë një vendim për një lokacion atje, edhe duhet me pranu, edhe pse si opozit ky është ashtu. Dhe ne e dim që nuk është gjendja bashkë mirë, por megjithatë edhe në këtë drejtim kemi bërë mjaft shumë, madje ju keni pas rastin ndoshta shumica qytetarëve kanë pas me dëgjuar analistë, një rast konkret për shemb Baton Axhiu në një emision i cili e ka thonë haptas që në një farformë ka vlerësuar gjendjen e pastërtisë në Suarek, sepse këtë problem bërllogut e kanë këtë Kosova. Ne kemi bërë, jo nështë mjaftueshëm, kur zot knoshmi, mirë po kemi bërë këtë drejtim edhe vlerësojnë në të tjerët, se këta nuk e shohin Suarek, ne nuk themi që s'ka bërllog hiç atje. Po kemë bëm mjaft shumë këtë drejtim, po jo me u kënaq. Ka edhe ende punë. Kjo hapësirë cilën e ka marrë vendim ajo, megjithatë ka një ozim administrativ me cilën ka një procedurë që është me funksionalizu ato. Nuk është shumë çështje thjesht me thonë që tu është lokacioni, sepse qytetarët tonë megjithatë
nuk e qojnë atje, sepse nuk mundet për një fshati me qua atje. Domthon ka diçka që më serioze në këtë drejtim, duhet me mendu mirë, përmes atij udhëzimi administrativ parashihet që më ia dhon menaxhim dikujt ato, me kontrollu ato. Po nuk është realizuar gjatë mandatit. Jo, absolutisht. Po, kjo është absolutisht nuk është realizuar, e pranojmë. Edhe pse në këtë drejtim po them për pos komunës e Prizrenit, e cila ka pas fatin ndihmohet për një organizatë qeveritare japoneze, gjitha komunat kanë probleme të tilla. Unë muajin shtator veç kam pas 2 takime, është fati mirë që kem interesim pikërisht sa organizate gjajka japoneze, që të ndihmoj edhe komunën tonë. Unë kam pas 2 takime në shtator, takimin e fundit kam pas me 28 shtator, dhe po shpresojmë që ata do të na fusin programin e tyre, që të bëjmë diçka ngjashme me Prizrenin, sepse Prizreni është prej komuna që dallohet këtë drejtim. Pranohet prej komunave tjera, që mendimin e tyre është funksionalizuar diçka dhe shumë shpejt edhe në këtë drejtim do të bëjmë diçka. Zoti Ramadani, faleminderit shumë, zoti Shala, faleminderit shumë që gjatë kohë jeni në program tonin. E di që keni shumë për të thënë, por konsideroj që është mjaftueshme, sidomos për gjeneratën e re të elektoratit të Suarekës, që do të votojmë 22 tetor, që të ketë një zgjedhje. Ka edhe partitë të tjera, kam premtuar edhe gjatë emisioneve të tjera që vetëm këto 2 javë do t'i kemi vetëvendosjen dhe të gjitha partitë që kanë udhëhequr pushtetet lokale deri në këto çaste. Kemi edhe shumë komuna të tjera, por gjithsesi e kemi të pamundur t'i prekim të gjitha, por kemi shumë emisione të cilat prekin këto çështje, sidomos të fushatës zgjedhore, kemi lajmet qendrore, kemi emisionin Fakt Plus, e kemi Euro Tribunën, e kemi emisionin e Sejdi Demirit, politikën, si dhe shumë emisione të tjera gjatë ditës që prekim këtë çështje. Ju vazhdoni të jeni me programin tonë edhe njerë me shumë respekt në gjatë Ramadani nga Lidhja Demokratike e Kosovës ishte në studio të Kontaktit sonte, bashkë me Leonard Shalën nga Lëvizja Vetëvendosje dhe dëgjuat edhe gjithë premtimet e tyre për mandatin e 4 vjeçar të ardhshëm pas zgjedhjeve të 22 tetorit.